jemi të kopsi një dërhojën. Sa ka përkonduar i gjithë investimi të kopsi. Bojt pjallë vërtu dhe si se mojnë të një për gjithin në gjansë. Po falë të investimi cilësohen dhe të parë. Disa herë me mafë si sa ishte. Dhe kushtët në bojt pjallë që në pak rasushme. Dhe pak njësisht edhe zona e valija si tjetër, do këtë një kopsht, ku ato engine, do këtë të abodinën ku të luksehen, të abodinën ku të sojnë, të e parin të këtë, si dhe rëndinën për jashtë, në të gjitha standartët, përse të këtë edhe të në të gjitha. Për të gjitha. Kam një të gjatës që në është edhe i mundurë të gjitha. Kopshti, në si përpache e në dinë në atërorë dhe në bandë. Perfekt. Shumë mirë. Kërë me isë të ka nënë klasa, dhe shkopës me tekë që të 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 ku do kemë të këndër para shkollore 200.000 me 9 klasa dhe të kada ambjente e tjemi. Perfekt. Shumë mirë, shumë mirë. Kjo është njërë njërë. Këta të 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 të. Të do të më referi një po kushin, në parit dhe kushin. Po nështë të më të kushin po të kushin. Do më të kushin po të kushin. Po, kjo pjesa në tonë, për në shtime të banë, kjo pjesa... Do me dhëmë, ku jemi? Kjo shkolla. Ku jemi tani? Kjo shkolla edhe. Kjo e 21 palate. Kjo më dhëmi, kopshë. Po, më fajnë, është një kohogja, kopshë. Ndë po, po flisim me... Një nuk tejnë. Po, po flisim me atipin. Që me që e kemi bënda për dy vës këtu, ta bëjmë qëndë sportive. Të ndryshojmë për dy vënë shumë shpejt. Kjo së që është para. Kjo zona këtu. E ndërkohë, sot kemi shtuar edhe një këmëtën që ta studiojmë për rëzimin e ambientit dhe fillimin e punës, sepse të gjitha janë në proceses sipër, pra fillojnë gërmimin. Tu kemi shkollën tjetër, që po ja kalojmë javës që vjen, ose për dy javë. Êshtë bërë kontrata për këtu? Jo, nuk është bërë kontrata, se s'kam bërë projekti. Janë shtesë. Të vlerësuara. Po, këto në timet. Po, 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 po. Do, pa da i kemi të kemi tënde i këmë të tësë, që të pastrojë të teritori edhe të filloj punë. Në to si që të trafë edhe për shkollën, për dy javë, reaktivit fillon punën, procesin dhe të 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 të
Antreni kopti, shkolla, mandej, dhe fushët e sportit, dhe palatët janë atje, dhe palatët klas, kemi këto janë atje, dhe kjo pjesa, andej ku treguam atje ndërtesën, ku më ndonë pasaj që pjesa këtu pasaj tjetë për, se dhe mendimin në rëndë të ti, se kemi sa fushët e sportit. Ajo është për dyvës, po, jeshtë për, po, sa pjesë këtë dyvës. Në veshje në mështërën bësor, e gjithë parcelën të tukë, e në të shkolla, në një parcel furtikulture, me domate, me speca, me zazavate, me pem, që është një të që drejit të shofin si mbilet, si rritet, si kujdesesh për bimët. Pa presin të pas si për faqët i kemë fisja për të implementuar të qasë, është shumë e vërdet. Për të implementuar të një ide shumë e mija. Doj një këtë. Dhe shdo shkollë ku është mësia du të bërë kjo. Dhe pa presin të një do kopësh. Në të visa vendet dhe kopëse dhe shkollë që por indërtojnë nga e parë, pa mësia implementim të PTS. Super. Dalja për shtabët në fundi e nëjë të dëllonë kanë tjerë për 21 palate dhe besoj 2 ose 3 javë në fas të dëllonë edhe shkolla me kopshën tjetër. Êshtë të në bashkinë Europianë dhe me fondit dhe? Jo, është me fondit dhe qeverisë. Janë shtesat e vlerësimeve në disa bashkit të shkolla. Ti përshien... Tu ka një përbet infrastruktura për pjesën tjetër, në? Pa. Të bërë fësikua për të gjithë teritorë që dirigohat në të implementohet kjo. Të të shëmohen 280 familje në këto palate, si dhe gjithëtu në shkolla, mënduar edhe qerdja, duha tje, qenë shëndetësore, dhe si shqipat, ka filluar investimi të asë infrastrukturës, dhe si pas dhe minutit banë brenda muaj të bëjmë pasaj dhe në palatë. Perfekt. Kazaja? Së podi, jo? Jo, po, ja, kjo është gjithë. Në së fundë të vëllë dushë të kanës, rritë të kënë kofte me sandarde, me ushqim, me tepje, pas 30 vitë shtemë.
danë në harres. Ma të këtë zonë, ka qenë një zonë që nga vitet, më ndërtu nga vitet 7 vjetës, ka qenë bëna si lojtë dore. Ka qenë një katastrofë. Dhe që një dhe vetë të ove i përbalë, ma të kanë qenë të rëzikë dhe për shmitë, për njëzë që bananin. Do bëjt një lajtë në rëstike. Këtë e lajtë jamë një, dhe për në qështë dhe e gjithë si përfaqa, prej 7 hektarë, në dojë edhe top shtet, në shpatin dhe faturë ekonomike për shpensinit, që që është shumë e nësitë në të pjesë, si dhe shpatin dhe bonese për implementimin e investimit, dhe toja, pa zotit, të vjesë, ka këto vitit e zmi kanë rilinë, dhe kanë një shpinë më të madhe, më të fort, dhe jëtë tesh një shpi, po dhe kanë edhe Tiranës dhe kanë gajë si kjo, sepse ka kopshtin, ka shkollën, ka qerdën, ka qenë shenërësore, dhe këta mbjeni ku të dozën të një. Të më ndjekur atë me gjithë për të krijuar qendër administrative dhe komunitare edhe për të përmirësuar shërbimet. Okay.